Në bashkinë Vaudejës është prezentuar raporti i dyti i vlerësimit për punën e 61 bashkive në Shqipëri, një proces i nisur që në vitin 2017 që ka të bëjë për përmbushjen e detyrimeve të bashkive për integrimin në bashkimin evropian. Në raportin që u prezantua në njësinë mbushat bashkisë Vaudejës, ishte i pranishëm Orlando Fusco, oficer i programit për qeverisjen e mirë, pjesë e delegacionit evropian në Shqipëri, i cili tha se 70% e legjislacionit evropian lidhet pikërisht me pushtetin vendor. It's the second such report we have. It refers to 2018 in terms of data. Ky raport që po prezantojmë është i dyti që kemi dhe të dhënat i përkasin vitit 2018. Shumë prej jush mund të ngrenë pyetjen çfarë lidhje kemi ne si pushtet vendor me integrimin evropian. Dua t'ju them se të dhënat tregojnë se bashkitë kanë të bëjnë shumë me procesin e integrimit evropian. 70% e legjislacionit evropian lidhet drejt për drejt me pushtetin vendor dhe qytetarët. Të dhënat në këtë raport i përkasin pikërisht pushtetit vendor, Ministrisë së Brendshme dhe Agjencisë për Mbështetjen e Veçeverisjes Vendore. Ministria e Brendshme ka rënë dakord që ky raport jeti përvitshëm dhe i rregullt dhe një arsye tjetër pse jemi këtu ka të bëjë me një seksion të veçantë që janë rekomandimet. Nuk flitet vetëm për situatën aktuale, por edhe me idenë se çfarë mund të bëjmë në të ardhmen. Komunitetet dhe shoqëria civile nuk janë thjesht një spektator në këtë proces. Qëllimi nuk është që të japim dëshkim bashkive, por të ecim së bashku dhe të shohim si mund të përmirësohemi. Kryetari i bashkisë Vaudejës Mark Babani u shpreh se rruga e vetme është ajo drejt perëndimit, ndaj edhe po punohet për procesin e integrimit të Shqipërisë në BE, ku një rol të rëndësishëm kanë dhe bashkit. E ardhmja e Shqipërisë, e ku bëjmë pjesë edhe ne, natyrisht shef nga perëndimi. Sigurisht që për një proces kaq të rëndësishëm, nevojitet ndihma dhe bashkëpunimi i partnerëve tan, të cilët kemi kënaqësinë të kemi sot të pranishëm këtu midis nesh. Në bashkinë tonë, fal projektit Bashkitë për Europën, kemi në strukturën tonë të krijuar njësin e integrimit në BE. Ky investim në dukje e thjesht ka dhënë efektin e parë, pasi jo vetëm që administrata është njohur me mënyrën e funksionimit dhe programet, por janë hedhur hapat e para dhe shumë të rëndësishme në dy drejtime. Ngritjen e urave të komunikimit dhe bashkëpunimit me dy qytetarëve tanë, që është shumë e rëndësishme, apo organizatave të shoqërisë civile. Drejtori i Agjencisë për Mbështetjen e Veçeverisjes Vendore Beki Muradi u shpreh se Shqipëria duhet që të bëjë më mirë detyrat e saj për të planuar më pas në familjen e madhe europiane. Kemi qenë në Evropë, kemi kthyer, por tani sigurt na duket, por pse s'po na pranon? Jo se s'do të na pranojë, por puna është ato detyra që do duhet të bëjmë ne, do duhet të ishin bërë më mirë. Dikur e kishim shumë vështirë për të takuar ish kryetarin e bashkisë tuaj, por shqyrë që me ndryshimet e 30 qershorit Marku i hapi dyert e bashkisë dhe ne jemi të pranishëm sot. Dhe ajo që ne do duhet kërkojmë është që çfarë bashkitë do duhet të bëjnë në këtë proces. 70% atyre kushteve ose e kapitujve që duhet plotësoj Shqipëria që të bëhet pjesë e bashkimit evropian, duhet patjetër të jenë të zbatueshme nga niveli vendor. Ky raport për 61 bashkitë është një financim i Komisionit Evropian në drejtimin e Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë dhe me përfshirjen direkte të Agjencisë për Mbështetjen e Veçeverisjes Vendore si pjesë e politikave të Komisionit Evropian për zgjerimin e BE, për cilën Shqipëria pret hapjen e negociatave në mars të këtij viti.